Hajde, bëne pyetjen ta edhe të përgjigjna. Hajde, urdhno, a i ka do me fol, fol, Po. çka deshte me fol, çka Unë s'të tash, do më në mëngjes, ty? keve negativ. Po, ju, a keve negativ? A të lash rahat? Po. Pjesa Jo, unë tjetër, s'ta pranoj qëto. ti nuk e pranon, po Nuk ta unë e di, pranoj. se janë kamerat. Okej, Pjesa unë nuk ta tjetër, pranoj. erdha thash te pjesa lojës. Nuk Ti të fola merre me kur gjë me kund, kungja. ti Nuk e ti asnjë jua. kund. Ti i merr kungja Okej, po, se për mi unë- përsëritë e, me qitë tani njerëzit ti- keq. Te Po, veç pak, le të nuk- foli. Le të foli se qëllimi është i jem- 33 vjeçar që të thonë. Qëllimi Nëse jem, ti nuk i A jem ka bojmë bashkë bisedim, apo jam ardhë me ta ngu ty mendimin? Jo, a më lyp Kallzoma, e bisedë? A është bisedë? Biseda bëhet me dy vetë. Po, me dy Biseda veta, nuk kur ta është lyp bisedën, Pungoj, i pungoj, lyp- pungoj, e A pe thove, msheli po du- gojën. po- Edhe unë kam a mendime, mbone- edhe unë kam drejt me fol. Ti veç ti nuk le me fol. Jo, s'është e vërtet, vallai. Jo. A më thirri për bisedim? Nuk është e Kur të vërtet. them për bisedë, unë të moj që aty të Mos më thuj ngaj. se nuk është e vërtet. Ngaj, kur të lypi bisedë ngaj. Fal. Që të ngaj. A deshta me ta shpjegu pse? A e lypi bisedën? Nëse nuk don bisedë, largona. Më Të lutem se nuk du mu mirë. Po fal. Se është pjesë Nuk do mu mirë, po koti. ti vazhdimisht po Po mirësh nuk, me mu. ju. Fakt i vërtet, jo, Alion. Okej. Jo, të beton ata Tani do këto të mi, jo. situata e janë kriju prej meja, prej teje, prej Nuk- teje, valla. nuk ka situata, Se në ti e dy di që me kemi situata, situatë. në dy situata jo ardhem ki fol ti mu, nuk jam Nuk ka ardhur unë me të fol ty. situatë, janë kamerë, inshallah i qetë. Unë po du me dit, unë veç po, i qetë se na i në transmitim, 24 Eksakt. mos u marakos se për atë pjesë. Jo, se të Mos u marakos, të marakos për marakos atë ti që të pjesë. thom, i të Mos u marakos e për të atë dish me pjesë. kriju një Po situatë, ti e ki ditë kurse shumë mirë kam që unë situate nuk që jam më pret. kon mirë, ti e ki ditë shumë mirë që unë nuk jam kon A mirë. thash. Jam kon pa gjumë, edhe të kum thonë 10.000 herë, edhe u largove, po ti e thash ki gabim ditë, diçka. edhe jo ardh, thash edhe më ka gabim. duk që ki folën kun. Fal, hajt ka zëma kungjin, se ti kungjin e menon në trunin tënd. E në trunin tem, kurse Po, nuk a je në jem ka trupin folëm tem, na dy për mes qaru qatë Jo, jam të sqaru edhe po të beton Po, që pra, nuk mos flas me thuj ty jo. se shumë keq që ti morë sanat. Se unë po du me Je tregu- të i morë sanat, Elion, është një teknike jotja që bëhet Hesley, që është frëngjisht, i bje, e merr çdo sen keq. Çdo sen keq, Po, jam, Edhe është fakt që jam shumë e ndishme, po unë Jo, për ndryshe... po që ato që je Po jam e ndishme, ndishme, edhe e kërkoj e ndishme për bisedën shka? mas ne, Po e kërkoj shka? bisedën se du me sqaru, O shka, edhe unë të ty po ta do beton me... që ki shumë ma shumë. Unë po ta do... Po, o, Toni, je, për një me ty të kanë kap tripat e filmat, unë po të kuptoj, Jo, ka tripat e ardhë filmat loja, ka u bo pak ma seriozisht, po rri pak Jo, edhe po, njeri. jo, be. Se unë po vi me ta kërku bisedën fiks për mi sqaru që ato Po sene, s'pa sqarim, edhe po po ta se dha mundësinë jetu i unë kur ty, t'kuptu jam ka senën ta dha ekstrem. mundësinë unë ty me spjegu S'më a u jep kon mundësisë, se kongja nuk është jo. pyetja mundësisë. Nuk ka pyetja A është mundësisë. kongja jo? Është, a di shqytin, rrugë pa kthim, pa kry. Jo, tu. A din gjarpi që ja Ti mos vetën. fol për veten. Unë jam të tu fol mu për drejtu ty. mu. Unë jo, të foli unë direkt, mendoj që që to. ti fol shumë për veten, tu mu drejtu mu. Jo, Unë jo. e di veten, edhe pse i Unë kam ty jam të 18 vjet, fol. unë jam shumë Ty e jam të sigurt fol. në veten edhe e A po di. do me nguj qik? Okej? A nuk i të dësh tiki? Unë të ngova, si shumë po ti si palidhje ka të marrë. ngon mu? Unë, a më pyte mu? A më thove a ki me nkungja? Unë po të ka dzej që jo. Qa u pytja mu? Okej. Mu E së mas më ma shumë mu. Se qëto i të ma hyp trunin. Pa lidhje Po është. pse Toni? Po Elion se katë është. Pse se kur ti Nëse- fol, ti Nëse unë e kam bërë një gabim, atëherë Jo, unë e po, shpjegona. Unë kur ta Nuk nëshoj një muj fjalë, me tu na mbrojt mojt, të pa mbrojtshme, po, nuk është- muj me okej. reagu të pa reagueshme. Okej, që ato e kryte, po Gabim. hajde pra tash situata, pse ti me ma ndalu mu të këqyrme? Kush ta ndaloj? Unë Fjala për ndalim derisa- e kem jo, qitë ti- të pigojës. Jo, valla ti, e Toni për Tash derisa... u ktheve, tash largoz, është mos shumë e në temë. njerëzore, është Me shumë shumë njerëzore, që një njeri, kur ta nin emrin e vet, bia am... Bye, bye. Bia, Bye. please. Unë, është shumë njerëzore që në momentin kur dikush ta përmend emrin, ti e kthen kryqit interesant për çka u ka bëhet fjala. A e kuptove? E ti mu, jo nuk e kuptova reagimin ton as pak, prandaj Nuk unë ka muj ta mu mirë me kërkoj pesë bisedën. vetoj. Nuk është, unë nuk fola. Ata bli shembull, ata nuk bli shembull, qysh fola, ata bli shembull. Nuk fola, Ata bli jo shembull. ngam. Nuk fola, Nuk po fole mu për ta bli drejtove, shembull. po mu drejtove, edhe më the trus që atë, ku është Veç pak, respekti në atë veç pak, moment? që ta Ku hap një është shembull, respekti? ta hap një shembull. No, ti nuk je ka sillesh Jo, mirë, as jo, pak moje jo, jo, jo. respektin ndaj njerëzve se Jo, jo, nuk jo. fola. Ty të respektoj më shumë se Nuk guxon keq me këtu. më thonë ti Ma mu shumë se krejt. trus, se nuk Elion, është okej, keme nuk ngjezit, është gjuhë nuk e e gjujt. bukur. Nuk e Nuk gjujt nuk pi të kum mëngjezit. gjuj. Po. Unë të kërkova ty mu largu e tani po më thut që të kum gjuj. Po. Unë të thash Po, fix. largo, se nuk jam Negativitet kon total. mirë. Nuk jam kon mirë. Edhe Kuptoj, të edhe kërkova t'kum- mu unë largu. muj me t'jap edhe Edhe ndihmë, të kërkova, kur e pse po bën pra problem Jo, ku nuk s'është? u bona. U kon Ti je tu shumë të kriju okej. një stop. Po ti mu, jo. Ti, unë e ty jom ka ta thom, nuk jom ka du mu mu sill ti në atë mënyrë me mu se nuk t'kum jep arsye. Unë e guxoj me këqyr e mi fry syt ka du, unë ka të ma don shpirti mu. Përderisa ti, ti vet, përderisa unë nuk e çeli gojën me fol, përderisa unë nuk e çeli gojën me fol, nuk ki drejt me më thonë trus qaty, se isha tu i la enë, edhe veç e kom kthy kryt edhe kom këqyr. Shumë faleminderit. Ti nuk guxon mu me ma ndalu gojën. Jo, nuk të ndaloj edhe nuk du me të ndalu se nuk më jep. Jo, që po bjen kundërshtim me veten. Jo, konteksti jo. Po bjen kundërshtim me veten, se të një unë nuk muj, unë nuk kronologjike, unë menoj shumë njerëzore, unë njerëzore. A më orë që shkurtes, nuk du me të pranu se është gabim. Nuk është okej. Jo, që po du me pra, sipas mendimit tonë, ti s'ki bo gabim. Jo. Okej, faleminderit. Faleminderit. U kry. Për vete e ki. Shumë okej, unë dha shpjegim që ju. Jo, se s'ki bo gabim, s'ki bo gabim, okej. Qa po më bërë? Edhe nuk është, po është në tokën.